kryetari komunës së Mitrovicës Agim Bahtiri, ai vushtres Bajram Ulaku dhe nën kryetari komunës së Skënderajt Fadil Nura kanë marrë pjesë në mbledhjen e bordit të agjencisë për zhvillim rajonal të Veriut, AZRV, ku ishin të pranishëm edhe Edon Miftari, kryeshef ekzekutiv i agjencive për zhvillim rajonal të Kosovës, ARDA, dhe drejtoresha ekzekutive e AZRV-s Reze Duli. Kryeshefi ekzekutiv i ARDA-s, Edon Miftari, i njoftoi antarët e bordit për bashkëpunimin e ARDA-s me BE-n dhe për mbështetjen që kjo e fundit po jep këtij asociacioni. Ai tha se objektivi përgjithshëm i ARDA-s është që në bashkëpunim të ngushtë me BE-n të ndihmojë zhvillimin rajonal të Kosovës, ngritjen e kapaciteteve të AZRV-ve me qëllim të realizimit të projekteve që do të pasojnë në vazhdim. BE është shumë e interesuar që të mbështesë zhvillimin e rajoneve të Kosovës duke financuar projekte të ndryshme të qëndrueshme zhvillimore që do të përmirësojnë jetën e qytetarëve, tha ndër të tjera Miftari. Kryesuesi i bordit të AZRV-s Fadil Nura tha se antarët e bordit e mbështesin fuqishëm zhvillimin rajonal dhe për këtë falenderojnë të gjithë ata që mund të kontribuojnë në këtë drejtim e sidomos BE-n e cila është mbështetësia kryesore e këtyre zhvillimeve. Ai bëri të ditur se në mbledhjen e ardhme të bordit do t'ja dorëzojë detyrën e kryesuesit sipas radhës kryetarit të komunës së Vushtres Bajram Ulakut. Kryetari i komunës së Mitrovicës Agim Bahtiri tha se ai do të jetë vazhdimisht i angazhuar për realizimin e funksionit të AZRV-s, që për qëllim ka zhvillimin ekonomik të komunave në veri të vendit. Unë jam i gatshëm çdo herë për të dhënë kontributin tim në kuadër të AZRV-s për të pasur një zhvillim akoma më të hofshëm të komunave tona. AZRV-ja do të ketë mbështetjen e fuqishme të komunës në të gjitha rastet. Jam i bindur se me kolegët Mulaku e Nura do të bëjmë gjithçka që është e mundur për të realizuar sa më shumë projekte zhvillimore në për komunat tona, që do të jenë në interes të përgjithshëm të qytetarëve të rajonit, ka thënë ai ndër të tjera. Edhe kryetari komunës së Vushtres Bajram Ulaku u shpreh në favor të forcimit të bashkëpunimit rajonal nëpërmjet AZRV-s, duke thënë se pret shumë në këtë drejtim gjatë këtij viti. Është me rëndësi të madhe që ne si bord të trajtojmë problemet të shumta që kemi në rajon dhe që të gjejmë rrugë dhe mënyrë për realizimin e projekteve të ndryshme që mundsojnë zhvillimin e komunave tona, projekte nga të cilat do të përfitojnë qytetarët e rajonit, tha ai ndër të tjera. Në takim u bisedua për mundësinë e organizimit të një mini konference me investitor nga vendi dhe jashtë në mënyrë që të realizohen projekte të ndryshme që janë duke pritur për realizim. Antarët e bordit të AZRV-s u njoftuan edhe me stafin e ri të këtij asociacioni, me çrast u dakorduan se përfaqësimi komunal duhet të jetë më adekuat. Ata u pajtuan edhe që asetet e AZRV-s t'i kalojnë në pronësi ARDA-s.